Jemi mu para shtëpisë së Vesel Rexhajt dhe në anën tjetër të Labinot Rexhës, tashmë banorit të shtëpisë më të madhe kosovare në vend, Big Brother VIP Kosova, ku është aludu shumë në prime-in e kalun që një fëmi serb i përket ose jo Labinot Rexhës ose në këtë rast Vesel Rexhaj. Siç po shihet edhe nga pamjet e dy shtëpive, kjo është pikërisht shtëpia e Labit, në këtë rast ku po shihet edhe kafet e Labi aty. Këtu nuk ishte prezent askush, gruaja e Labit sot veç se ishte nis për Zvicër, na thanë këto familjarët, e në anën tjetër është pikërisht edhe shtëpia e kushëririt të Labit në këtë rast, sepse këtu është një mini lagje tjetër, pasi që edhe në anën tjetër të qytetit të Rahovecit kishte në shtëpi tjera po ashtu Labi, edhe këtu po ashtu morëm edhe prononcimet të cilat do t'i shihni në pamjet në vazhdim nga familjarët kryesor të Vesel Rexhës, të cilët e pohun që fëmia serb është pikërisht i Vesel Rexhajt dhe jo i Labinot.